Shkodra mirëpriti për 2 ditë me radhë Festivalin Ndërkombëtar të Orkestrave Frymore. Edicioni i tretë i një prej ngjarjeve më të rëndësishme artistike, bëri bashk orkestrat frymore të Shqipërisë, Kosovës dhe Malit të Zi. Rrugët e kryeqendrës së Veriut u pushtuan nga magjia e muzikës. Ndër vite, Shkodra është njohur si një ndër qytetet me trashëgimin më të pasur kulturore. Në këtë qytet u krijua dhe banda e parë frymore, e cila në vitin e largët 1878 pati debutimin e saj të parë. Mbi këtë themel, u ndërmor kjo iniciativë që solli një larmi aktivitetesh dhe performancash artistike. Mundësisht të shkruajnë edhe performacione të tilla kompozitorët, jo vetëm të shkruajnë këngë, por të shkruajnë edhe marshe për këtë formacion. Miqt nga Durrësi, Berati dhe Tivati i Malit të Zi cilësojnë si një prej përvojave monike këtë bashkim të orkestrave frymore në Shkodrën e artit dhe kulturës. Është hera e tretë që vim në Shkodër dhe jemi të kënaqur dhe shpresojmë që të bëjmë një partitë sa më të mirë, sidomos programin e mbrëmjes sotme. Po bëjmë më të mirë në mundur. Që të rënjosim tek brezgjeri, edhe pse dim që ka shumë pengesa, të rënjosim për madje të fillojmë punën që më shumë në këtë periudhë, që e dim vim pas një periudhe me shumë probleme, për të arritur në ato nivele ku kanë arritur edhe pararësit tanë. Jemi shumë të kënaqur që rifilloi prapë ky organizim pas një ndërprerje. Ishte ndodhi pandemia, ndodhi edhe një vit, edhe tash është kënaqësi dishosh bandat më të mira të Republikës. Dhe bandat si motra të Malit Zi dhe të Kosovës, gjë që krijon një atmosferë kulturore artistike për qytetin e Shkodrës dhe për mbar Shqipërinë. Banda e qytetit të Tivatit si mjet mush 114 vjet, vitin tjetër kena ditëlindjen 115, 110-ën e kena festutan bashkë me orkestrën e Shkodrës, Elbasanit, 13 orkestra kanë qenë në qytetin tonë, shpresojmë që vitin tjetër bëhen edhe na vend mikpritës, si thëjmë të ne, për ta në orkestrat frymore që kanë qefë marë. Një përshëndetje për miqtë edhe anë në cilësinë e kryebashkiakut edhe Benet Beci, i cili premtoi mbështetje për vazhdimsinë e kësaj tradite. Këto janë disa ngjarje të rëndësishme për qytetin, të cilat në fakt do vinë duke u shtuar dhe mendoj se kanë vendin e tyre këtu. Performancat në sheshet kryesore të qytetit dhe marshimi në rrugët e Shkodrës u ndoqën dhe u duartrokitën nga qytetarë dhe turistë shumë.